Bekim Fidani nga Gostivari, i njohur ndryshe dhe si krahu i djathtë, Lavdrim Muhaxherit, ju bashkua Shtetit Islamik së bashku me fëmijët e tij. Në brendësi të kampit Al-Hawl, Osama nuk kishte informacione për babain e tij. Por pas disfatës së Shtetit Islamik në veri të Sirisë, Fidani tentoi të rikthente fëmijët e tij dhe ata shqiptar, të sigurt për jetën. Në mesazhet e mbërritura në redaksinë, aty dëgjohen të shtëna të armëve, ndërsa mësohet se Fidani ka qenë në qendresën e fundit të Shtetit Islamik në Baguz. Sa për atë më së mërzit, inshallah, të ala, se dje bisedova unë me fëmijët e mi, ata thënë që jonë atë i afer dhe kom pari, edhe i thash unë që ti informojnë atë për momentin, shash edhe të marrë një numër për kontaktu. Dhe inshallah, të ala, nuk shkon gjatë, inshallah, të mundohem dalin ato kur dalin familje im dhe dalin e në ato. Për shdo rasti, dhe jenë kontaktu me babën të në shalom të alë. Po për momentin duhet pak qëtësi, shto një luqe duha asë më shumë, në shalom Allah që panë të alë e lecën. Më rëndësia është më thonë që jenë bashkë në afrë më një vend, si dalë një një dhe tjetër në shalom të alë. Dalin një radhës dhe dalin e të në shalom të alë, gjepi se dobo me djallin. Me po është diçka më rëndësi që nuk duhet me bisedojshën me dhe një tjetër, a kuptonë, për të alarmohë punën, pas ta i vëzhgojnë më shumë ato. A kuptonë, edhe së mundet të më thomë shqërcot muna për t'i nëzjerë. Tamam. Fidani thotë si i ka kërkuar djalit të ti të marrë një numër telefoni në mënyrë që të kontaktoj me të, por edhe personin i cili pretendoj se do i nëzjerë të jashtë Sirisë. Gjithashtu unë kom thonë atyve që gjini një numër telefoni e të të marrën për pas kontakt edhe unë me familjën, e kupton? Edhe të kjetë personi që dhe duhet t'i marrë, të kjetë kontakt me vlajnë tim, me gjelin tim, për t'i nëzjerë për atyve. Po inshallah për shdo rast, unë thonë ato dhe i në bashkë, nëse dhe familja im dhe talin e në ato, inshallah o të ala. Pa më rakë për atë. Si pas ti, rjeti është i dobet, ndërsa shpresa ishte përdaljen e fëmijëve të sigurt, por që përfunduan në Al-Hawl. Se ato tash nuk jonë këtu, unë jom qëtër vendat e në qëtër vend që në kanë dalë. Po gjë bisedova unë me familjen, të bisedova me fëmijët e mi, ato në tregun që jonë afer dhe kunte, dhe i thash unë që ti jenë afer në shëtore ati, për shdo rast ti jenë të informu që ti jenë gati. Se unë kom gjëtë do lidhje kështu unë. Jo një, po disa lidhje, për momentin tre lidhje, në tre persone, dhe më thonë që i kam prëntu që mund t'i nëzjerin, e kupton, me lek pjeqe, se është sigurija në nivel matë lartë është a gjeke, se sa ndo vende tjera, kupton, po inshallah o të ala, më thonë, si tjetë momenti, për t'i nëzjera, ta dhe dalim bashkë me familjen tim, pasaj dhe të gjohë, inshallah o të ala.